Të ftuar në studion e Radios Albania News, kemi zonjën Ertila Qafzezi, kryetare e Shoqatës për mbrojtjen e punonjësve të larguar nga administrata, sigurisht edhe zotin Artan Murizi, antar dhe jurist i Shoqatës Mbro Administratën. Zonja Qafzezi dhe zoti Murizi, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën të jeni në studion e Radios Albania News. Zonja Qafzezi, në fakt do ta nisim me ju këtë intervistë. Në ditën e punëtorëve keni zhvilluar një protestë me thirrje të qeveria shkeli të drejtat e punëtorëve, mira në punës të administratës u dhënë rrugë. Sa është numri i punonjësve të cilët janë hedhur në rrugë? Përshëndetje. Ne si shoqat sot për ne ishte ditë proteste. Jo ditë feste, siç e kishte zoti kryeministër, ditë feste për urimi, panairi, mira vende pune të cilat ishin gënjeshtër totale. Ne ishim në ditë proteste sepse sot në shoqat ne kemi 4300 punonjës të regjistruar me identitetet përkatëse, ndërkohë që në gjithë Shqipërinë numri total i të larguarve nga administrata shkon deri në 8000 të larguar. Ne shkuam tek panairi punës për të demaskuar të gjithë ofertat gënjeshtra. Janë oferta gënjeshtra sepse në atë panair ofroi vetëm fason dhe call center. Ndërkohë që këto janë dy kategori që nuk përfshin të gjithë popullsinë e këtij vendi, sepse fasonin dhe call centerin mund ta gjesh edhe duke kërkuar, duke trokitur personalisht në përdyert e të gjithë firmave private që sot ndodhen në Tiranë. Nuk ka nevojë askush të shkojë dhe të trokasë ke panairi punës apo ke ministria e zotit Velia. Ne me qëllimin për të thyer heshtjen e kryeministrit, unë si kryetare kësaj shoqate u përpoqa të kisha një kontakt të drejtë për drejtë me zotin kryeministër tek dyert e këtij panairi dhe kryeministri më fton për të parë të gjitha ofertat. Si kryetare shoqate ai më bëri një ftesë për të hyrë brenda në panair. Ndërkohë që unë hy brenda këtij panairi dhe Alfred Nurja, drejtor kabineti i zotit ministër Erjon Velia, më kap me dhunë dhe më nxjerr për jashtë. Që do të thot, ai në radhë të parë nuk respekton një zonjë e cila përfaqëson 7000 persona të cilët sot ndodhen në rrugë, që ju janë shkelur të drejtat, janë të papunë, kjo do të thot që ai ushtroi dhunë sot ndaj meje. Gjë të cilën unë do ta bëj ne si shoqat, jo unë personalisht, po ne si shoqat e të larguarve nga administrata, do të bëjmë një kallëzim penal për zotërin në fjalë. Për më të epër, kemi zotin Artan Murizi, cili mund të sqaroj dhe më gjatë pjesën juridike të kësaj. Sigurisht, zotin Murizi mund të vijoni edhe ju. Po, ne ishim sot në protestën para palatit të ashtë qyritur kongreseve, ku zhvilloj një panajir për i, do të thoshon panajir i kotësive, se në fakt nuk ishte panajir i punës. Të gjithë ato lançime për 6000 vende pune shkojnë indirekt për ne, sepse ka janë larguar 6000 të larguar dhe automatikisht janë larguar 7800, por gjithsesi 6000 ai numër i paraqitur nga vetë ata organizuesit e panairit janë vende puna të cilët janë njerëzit që janë hedhur në rrugë, 6000 njerëz janë hedhur në rrugë dhe automatikisht janë 6000 vende pune të reja. Por me këta 6000 të larguar të tjerë, cili është statusi i tyre dhe cili është ballafaqimi i kësaj qeverie me këto 6000 të larguar? Do në largon 6000 njerëz që i ke ligjërisht të marrë në punë dhe fut edhe hap 6000 vende të reja pune që për mua janë vende të paligjshme të hapura. Pasi të gjithë të vende të cilat janë larguar njerëz nga puna janë vende që ju takojnë këtyre njerëzve sepse ligji i kthen automatikisht ata në vendin e punës që kanë qenë, gjithashtu dhe vendimet e gjykatave për çdo rast janë vendime që gjykata i ka quajtur të pavlefshme largimin nga puna dhe njëkohësisht ka urdhëruar dhe që të riktheja në punë. Kjo ishte për pjesën e kësaj proteste të sotme, e cila kishte edhe më tej, por që për fat të keq kjo protestë degeneroi ashtu si dhe pritej në një farë mënyrë, që duke antarë të shoqatës dhe kryetare shoqatës duke i qjerë maskën kësaj maskarade të organizuar sot aty, ndërkohë që të pak naqur për atë fest që po organizon dhe kryeministri së bashku me ministrin Velia, ne po prezantonim atje ku ishte shkelur ligji,
dhe atë paliqëmëri dhe atë pavërtetësi të asaj të ati fakti që ishin 6.000 vende pune dhe të gjendë përballë ati fakti persona të paliqëm, do të thosha, dhe absolutisht të paliqëm, dhunojnë kryetarën e shoqatës Zojën Qafzezi. Dhe pse them të paliqëm? Pasi e dim të gjithë që respektimin e ligjit dhe ne ishim aty në respekt të ligjit dhe në mbrojtje të ligjit dhe për atë ku ishte shkelur ligji prej nesh, prej ndaj nesh, por shefi kabinetit Nuria, zoti Alfred Nuria, shefi drejtori kabinetit të Veliaj, sikur të ishte një polic, se kam një konsideratë jashtëzakonshme për punën e të gjithë strukturat policisë edhe për strukturat ndihmëse apo mbrojtëse të personaliteteve, por ky paqen me tagër një mbrojtës i një personaliteti, por ishte një person që në fund është ky person, është person politik, Alfred Nuria, si drejtor kabineti, është person politik, ishte personi që nuk ishte lidhje fare me organizimin, mund të merri me organizimin e panajirit, por jo me organizimit edhe me majtën e rregullit e të themit qetësisë të panajirit, e merr dhe më falni e dhunon Zojën Qafzezi sikur të ishte një, edhe s'do ta thoja më sepse do më vinte të keq përdorja punën e gardës edhe punën e policisë, por sikur të ishte një prej tyre, por në kushtet e shkeljes ligjit. Sikur të ishte, po e përsëris, sikur të ishte një person që kishte detyrimin për mbrojtjen e zotit Veliaj, sikur të ishte edhe i tillë, ai përsëri ishte në shkelje dhe në kapërcim të së drejtës dhe të mbrojtjes së lidhjes. Pasi ne, domthonë, gjendeshim aty me fjalë, gjendeshim aty për të shprehur një pakënaqësi dhe paligjshmëri të asaj që po organizohej aty, për të thënë që ju prezantoni vendet e reja punë ndërkohë që ne jemi larguar, dhe aq më keq që shteti do detyrohet të paguajë të gjitha vendet e punës që janë larguar, sepse gjykata po i gjen të gjitha vendet, po i gjen të paligjshme largimet. Pra shteti ju prezanton vendet e punës ndërkohë që njerëzit janë hedhur në rrugë. Kjo ishte ajo që ne do të bëni ballafaqim me ta, dhe kontakti që do të realizonim nëpërmjet tyre dhe mesazhet që do të përcillim ishte vetëm ky, një kontakt verbal, një komunikim verbal dhe shumë korrekt ligjor. Ndërkohë që dhunohemi dhe nuk ka qenë vetëm ashtu si Zoja Qafzezi, por kanë qenë dhe antar të tjerë të shoqatës, të cilët janë dhunuar në forma të ndryshme. Personalisht dhe unë nuk jam lejuar që të futem në ambientet e brendshme prej gardës. Zoti Murizi, për personin në fjalë, në fakt keni denoncuar në polici? Ne, se doja ta vazhdoja. Sigurisht. Ju faleminderit që më pyetët. Ne kemi hartuar një kallëzim penal ndaj zotit Nuria. Për të gjitha ato shkeljet që ai ashtu si veproi, për gjithë ato kapërcimet ligjore që pam aty, për gjithë atë dhunë të ushtruar, ishte një dhunë publike, të gjitha mediat e kanë pasqyruar këtë dhunë të ushtruar ndaj kryetarit të shoqatës son, dhe dhunë e cilësoi ndaj kryetarit të shoqatës, dhe më tepër që kryetari i shoqatës në kontakt me ne tha, unë po futem, tha, me që kryeministri më ofroi që eja brenda dhe edhe do të prezantoj një vend pune, dhe u gjend para faktit që sapo ishte brenda e kanë rrëmbyer sikur të ishte një kriminale. Zoti Murizi, në fjalën tuaj më herët deklaruat se në proceset gjyqësore gjykata i ka cilësuar si të padrejta largimet nga puna dhe rikthimin e këtyre personave në vendet e tyre, në pozicionet e tyre të punës. Në fakt a keni një shifër se sa është numri i këtyre proceseve gjyqësore? Ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë larguarit nga shoqata, jo vetëm me ata që të cilët i kemi antar, për të cilët zonja kryetare shprehu më herët që ne kemi një statistikë korrekte dhe mbajmë një administrojmë një dokumentacion të plot për të secilin antar tonin, por gjithashtu edhe me antar të tjerë, edhe me të larguar të tjerë, pavarësisht se nuk janë afruar ende për të qenë antar shoqatës, por ne kemi kontakte edhe me këta. Megjithë po ju them që ka dhe një heshtje të komunikimit me institucionet, me gjithë kërkesat tona për të njohur një numër të saktë, qoftë largimeve, qoftë gjyqjeve që fitohen, por unë mund të them rreth 70% të gjyqjeve janë të fituara, që do të thotë 70% të akteve, 70% të akteve i ka gjetur gjykata të paligjshëm, dhe ka urdhëruar
Në shumicë rasteve ka urdhëruar rikthimin punë dhe në të gjitha rastet njëkohësisht ka urdhëruar edhe dëmshpërblimet për këtë paligjshmëri të largimit nga puna. Zonja Qafsesi, rikthimi i intervistës me ju, keni vijuar me protesta edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë. Në fakt, a do ketë një organizim tërësor në kuptimin që të gjithë të larguarit nga puna janë rreth 8000 në fakt deklaruat, të zhvilloni një protestë ndoshta dhe masive për të dëgjuar më shumë zërin në kryeqytet, të mbledhur sigurisht edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë, si do vijohet më tej në fakt nga shoqata mbro administratën? E gjithë rruga jon, ka qenë shoqata shkryuar në datën 17 shkurt. Protesta e pare jona ka qenë më 27 shkurt për para parlamentit. Që do të thotë, ne kemi ngritur zërin për para parlamentit që në fillimet tona. Kemi menduar që të shkojmë qytet më qytet për të njohur me të gjitha largimet nga administrata, për të përcaktuar një shifër të saktë se sa mund të jetë që mos dalim me shifra të rema, për të përcaktuar një shifër të saktë se sa janë të larguarit në përretha. Duke u solidarizuar me ta, ne do vazhdojmë protestat në përqytetet të cilat nuk i kemi shkelur akoma, dhe mendoj se në javët në vijim, ne do të vazhdojmë të mbledhur bashkarisht ashtu si që jemi të gjithë të dëshpëruar të larguar nga puna. Do ngrejmë zërin fort, sepse kemi kaos të drejt dhe këtë zë do të ngrejmë vetëm për para kryeministrit, ky kryeministr që talet me këtë popull, qesh pa fund dhe hesht. Heshtje, sepse nuk përballet dot as me mua, që jam kryetarja e kësaj shoqate, dhe as me popullin të cilin e ka hedhur në rrugë. Zonja Qafsesi, për të gjithë dëgjuesit e Radios Albania News, në fakt edhe të cilët edhe nuk kanë shumë njohuri rreth shoqatës së mbro administratën, cilat janë kërkesat tuaja drejtuar kësaj qeverie? Kërkesat kryesore janë rikthimi në punë, sepse për që nga data 1 tetor të vitit 2013 ne të gjithë jemi me status të nëpunësi civil, që do të thotë të gjithë personat duhet të kthehen në punë. Dhe të gjithë ata që kanë fituar respektimin e vendimit të gjykatave dhe plus personat që janë në listë pritje të rikthehen në vendet e tyre të punës. Do ta nisim intervistën, do ta zhvillojmë në fakt me zotin Murizin në këto momente, pasi shoqata juaj ka deklaruar se do ta padisni shtetin shqiptar në gjykatën e të drejtave të njeriut në Strasburg. Çfarë është bërë deri tani për këtë çështje? Jam filluar. Të padisësh shtetin në gjykatën e Strasburgut, gjykatën e mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, është një proces që duhet të kalojë të gjitha fazat e gjykimit në gjykatat shqiptare. Që do të thotë nga periudha që janë larguar njerëz nga puna dhe deri tash, ne ende jemi tek faza, pak procese janë në gjykatën e lartë, për cilët është e nevojshme të pritet edhe vendimi i gjykatës lartë për gjithë këto raste, dhe njëkohësisht do të shkohet tek kërkesa drejtuar gjykatës së Strasburgut. Por më herët ju thash që për fat mirë në shumicën dërmuese të vendimeve gjyqësore tona, të rast pas rasti vendimet kanë qenë pozitive. Aktet e largimit nga puna për secilën institucion gjykata i ka gjetë paligjshme. Dhe kështu që për sa kohë që fitohet dhe gjykatat tona janë korrekte dhe respektojnë të drejtën, nuk është nevojë që të shkohet te gjykata e Strasburgut. Por besoj që individ të ndryshëm do të shkojnë drejt gjykatës së Strasburgut, dhe ky ne e dimë që gjykata e Strasburgut është rruga për të vajtur aty, është proces i gjatë. Për kuriozitet të dëgjuesve tuaj, të radios tuaj, Albania News, unë do të thosha që së fundmi ne kemi në dorë një vendim të gjykatës Strasburgut, i cili që nuk më kujtohet ndoshta numri më sotme, por ju them që një vendim i gjykatës shqiptare i vitit 2001, po ju a theksoj 2001, pra bëhet fjalë për këtu e 13 vjet gati përpara, për cilën shprehu para pak kohë gjykata e Strasburgut, dhe kategorinë e largimit nga puna, personat që larguar nga puna ishin larguar në vitin 97, dhe kategorinë të larguar nga puna, për cilën gjen aktualitet edhe sot, të gjitha kategoritë të larguar nga puna, gjykata e Strasburgut i ka cilësuar viktima, i ka dhënë statusin e viktimës. Është një status për cilin po t'i referohemi dhe normave juridike penale, nënkupton që kur ka një viktim, ka dhe një autor krimi. Pra, unë, pavarësisht se termi viktimë ishte në thonjza,
pasi nuk, nuk bëhet fjalë për procedurë në i person të caktuar penalisht, por është një term i rëndë, është një term për cilin kjo kategori duhet marrë në mbrojtje. është diçka shifitore e madhe për gjithë të larguar dhe besoj që dhe mas atij vendimi duhet të reagojmë të gjithë edhe shteti shqiptar dhe qeveria shqiptare duhet të reagojë pasi të marrësh të titullohesh viktimë, domethënë që duhet të gjejmë edhe autorët që kanë shkaktuar këtë viktimë në radhët e shoqërisë shqiptare. Pra duhet i bëjmë stop të gjithë kësaj lufte ndaj administratës, të gjithë kësaj pune të paligjshme, kësaj këtyre veprime të paligjshme që merret edhe ndërmerret nga institucionet dhe nga qeveria shqiptare. Doja të thosha që gjykata e Strasburgut nuk është një gjykatë për të cilën vlen që vendimi i saj të ketë a priori një veprim të menjëhershëm, por është bën pjesë tek ato vendime për të cilat institucionet ligjvënëse në Shqipëri, do në gjykatat tona e kanë si detyrim ligjor që t'i referohen në rasteve dhe mënyrës se si zgjidh kjo gjykatë çështjet. Pra nuk bëhet fjalë për rastin konkret siç e ka zgjidhur ajo gjykatë, edhe t'i referohemi konkretisht edhe do të ketë, por do të thotë që pas atij rasti duhet të derivojnë të gjitha rastet e tjera. Është norm juridike zgjidhje që jep gjykata e Strasburgut një rasti. Dhe është referencë dhe detyrim për të qenë referencë edhe për gjykatat tona. Zonja Qafsizi, pyetja e fundit për ju, në fakt keni zhvilluar një takim edhe me ministra e inovacionit zonja Harito. Cili ka qenë rezultati i këtij takimi? Çfarë premtime keni marrë në fakt për çështjen? Takimi me zonjën Harito ka ardhur mbas zonja Harito ka shprehur që unë ju kam njoftur vetëm nëpërmjet medias, megjithëse ne kemi bërë një letër të hapur për zonjën Harito që i bëjmë kërkesat tona, të cilat ishin na riktheni në punë, zonja ministre reagoni për të gjithë të larguarit dhe ka qenë një heshtje totale. Zonja ministre, me të zhvilluam një takim i cili zgjati vetëm 20 minuta. Në këto 20 minuta, zonja Harito deklaronte se të gjithë të larguarit nga administrata janë vetëm 276, ndër të cilët janë në punës me status, dhe kanë kaluar në lispritje me vullnet të plot. Gjë që është një gënjeshtër e hapur, sepse askush nuk do të dalë, të largohet nga vendi punës dhe të dalë në lispritje, ndërkohë që nuk prononcoi për asnjë person tjetër të larguar, ndërkohë që unë i jepja shifra, i jepja fakte, persona që unë i kam të regjistruar në këtë shoqat, ministra ishte vetëm në heshtje totale, një ministre që ngre supet gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë bisedës, nuk kam informacion. Ndërkohë që unë informacionin ja kisha çuar për para tavolinës. Ministrja deklaroi në atë takim që nuk i njifte vendimet e gjykatave, gjë e cila është e pa precedent. Një ministre e cila nuk njeh vendimet e gjykatave do thotë që kjo ministre vepron sipas urdhrave të kryeministrit të vendit dhe nuk ka asnjë autoritet në pozicionin që ajo sot zotëron, në pozicionin që ushtron. Zoja Qafsizi, në fakt apo përdoret politikisht shoqata juaj? Jo, absolutisht, se cili ka bindjet e veta dhe unë personalisht kam bindjet e mia, po kjo nuk do të thot që unë nuk mund të kërkoj të drejtën time për të punuar në administrat. Që do të thot, ne nuk mund të kthejmë 10 vjet pas, sepse kryeministri po bën, kryeministri Shqipërisë, zoti Edi Rama, po bën një ndarje politike, po punësohen socialist, po largohen demokrat. Ne nuk duam të vazhdojmë më me këtë pjesë, ne duam që mos të rikthejmë 10 vjet pas, që të punsohen socialistët, largohen demokratët, dhe të punsohen demokratët, largohen socialistët. Do thotë që ne duhem që njëherë mirë në administratë të punsohen specialistët e zotët, njerëz të kualifikuar, ata që vërtet e meritojnë të vënë punë, dhe jo militantë, si sot